Në anë tjetër, gjykata kundër krimit organizuar dhe korrupsionit ka pranuar kërkesën e SPAK-ut për pushimin e timeve në lidhje me konfrontimin fizik midis deputetëve Bledion Albati dhe Vullnet Sinaj gjatë një seance parlamentare në tetorin e vitit kaluar. Konfrontimi fizik mes deputetëve Albati dhe kolegut Partisë Socialiste Sinaj ndodhi në nisjen e seancës plenare të datës 30 tetor 2023 teksa opozita po përpiqet bllokonte punimet e parlamentit. Teksa Sinaj ishte duke folur në lidhje me problematikat e zjezve në zonë, deputeti Albati që ndodhi aty pranë shkoi dhe i fiku mikrofonin. Ky incident bëri që dy deputetët të përfshiheshin në përplasje fizike. Ishte garda dhe kolegët e tjerë të parlamentit, ata të cilët qetësuan situatën dhe ndaluan për shkallëzimin e konfliktit. Më pas të dy deputetët i urrejtuan SPAK-ut me dy padi respektive kundër njëri tjetrit, të cilat u pushuan sot me vendim të gjykatës.